Haydi Munga, haydi. Haydi İlaz. Canım, sen sana bak ne bileyim. Çoğu bre İlaz, çoğu skamşan ben diyor. Esli yedek de var, ahat yedek, haydi pırmlayalım. Sen bana haydi okur mu sen? Haydi, o İlaz, haydi. Haydi sana de kime orası, kötü oynamasın, yedek, ne yapayım? Haydi. Haydi İlaz. Ay be yazın vur. Öyle az oğlum. Bası baş aç bir yerden en olmasın bir an oldu. Bası ne kuvam şu bir kol tema yaz. Ay şuna ve peramedli gazırdı çırdı mı bu? Sak oyna ona. Ne versin ola ile be kuelam. Be. Estin matut zeyim. Tam. Ter. Aş diye din zonu atı ola ile. Pa onur, pa pi, pa zër. E ku me shumë e las, me kolla, me shumë halloa, shumë i bu e las. Po na pi tuk jena marun tuk, dhejmë e las. Që kjo si më këtëm bark nonës, e që kjo nona krejt gjallesave, krejt dy as. E më zba i gore, më zë bësë këtë mija 3-4 vjetë mija njës me bu mua betë përsa në palidhje. Ku e lam? Moje vetën o i las i ki dy e vlat, dy fmi i ki edhe duesh me mojt vetën, mu bo shambull për ta, jo me po aty bobën ty kojt me i tranu me fmi me krejt. Në këpani las kështu, po është mu pajtu që ka që pas ka posë edhe u kry i las. Ta është duesh me kjyrë për para, edhe duesh me ndezë matë pasha zetën. Ja i las kështu nuk ban, edhe plus e këmi mua vetë me ty. Është ta so veni që ta është po, që pa i ka jo gënja drejtë që të ty mas shbije. Për kësh? Që që ani kësh? Më smalu e dhe franqusin që tash kësh, se vdija i las kësh. Po sa për e nina zhesh në të kryshnashke? Që që në kryshnashke, që ta në kryshnashke, erdhë që të rëngëj ke aty e të përqafke. Ish mërzit fortu, më ne keme ta morë gjysën e të keçte, ta që ka? I badet, so ke gjoll, jetë që tash, i badet. Ngom edhe që pëtë thamë. Gëmë, duosh me janis me përnua me bona i sana, njite. Edhe mos me mimojt, ti mu met në persona, mas shpije, aty gjithë ka. Se zbong shtu, delpik shpije, takosh me dikon, pënën a i sene, arën mërzin, klesht e thmija, tu edhe qashtu. Edhe prit, jo, halo pa ashtin dhe aty përc, prit e ti bon të dita, do muja, ta një bëq ka dush dhe jeta, o ju e të o, nuk pëtë përzina. A u mërën vesh? Po vesh që i be, dhe në pasha perenin e ku menu për me punu, që të pëtë kalcaj? Ku menu për ku? Ke menu për që e dhune, gjë që ku me menu për i komën e të shuk. E kopile njënë një farën, palma është, a i kotë paprikën e vetë palma, se nështë të bujmë diçka që të ju thamë. Palma ko, palma në Kosova? Po dhe banone me portokolle e ka njëse krejt, palma një farë fabrike e modhe, shesin mobile, këtu e në Zvistër e që t'ka. A, firma! E i kom përja kito farë shokët mire, ju thëmë, shola po t'a gjojnë në i punë, që aty so me jek mërzi, pak e me orën të vete, mu këfim pak i lërë. Pasha për e njëse e shta di për valë minërës, po t'kallëzaj që të, në kështë e përtu. Haj se ja bëjnë aty një telefon me amën zotit, son të foli me ta dhe këshyri ja bëjt i qysh. Anjiteve që dhe ti mle dhe metë. Po se më bëvër sa mërë, loj s'ko kuptim, o mërën verë. Edhe mle dhe vetën, pshilot qëtash, hajde si burat për i ti njerëzit që shka jabë zotit, se s'hortë këkush me të po aty t'y kojt, po me tash në shkëri, vetës. Hajde. Korja me ma jek mërzin se t'i një. Pall, a i një shoqet në ngushta? Po. Moti, a? Moti. A shkoni në sopë më nej bashkë shtu në deka? Apo dhe ndosme? E na i parti kështu jo? A kur s'fën e qa? Po më nej vishrenin shtu. E burave, a jo bëni jo për shemë më mua bet? A të shpëdovni, si ma pet show. Tani pa nkoni jo burat për në tratojnë, normal që tratojnë si që bëni garantë mua betjeq. Burit, edhe pse u plak, për shemën du t'njep me kompliment. Me pyt nuk është mare, po nuk është bukur, o me le dhatu pak, ka njerë qakali dhe dashnija është rëndeshni,
E jo veç me ne, tani olla po na tradhojnë. A më mirë në këshill? Okej, që kështu për shembl. Nëse ati qysh për me bë burin për veti, ju mas pari për shembl kur zbën me ra një të nko. Burat i lenim i hitë partë në dhomë, edhe tri bjerë që ata kalën. Ata ju presin juve, për shembl bërru të lorë si që bapa, ama ju alonë o kini hi. Ju du një më vesh pak ma seksi, jo normal me asi pijame trasha si qebe, po vesh një pak ma seksi edhe befasoni, për shembl. Më falë qebe, shpak. Hini në dhomë. Burin në rjorgan, jo ka këty shpinën, ju e leni pak mu kallë. Shetini 2-3 herë, edhe në qëni ka një za. Edhe për shemë, a i thët diçka ku ka interesant. Ju e brusa, abdina ose sutjena, ja bëni stak, stak, stak. E qëtë kohë më në tavolin, edhe burin me njerë, ja opsytët, wow, edhe janë njësni. E para, e dyta, a i rotullot, edhe kësjurës atë e, së më ka ndosë që ja. Edhe ja bën, hop, hop. Hop, hop, aja peti hop syt, t'ja bën, stak, hop, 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 tuku, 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 tuku. Zdjeja keni përvu që të një gjokës mja bo, tuku, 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 tuku. Edhe, aj qëvër ka dole, ju e kishë s'fja rast. Le, që e të bo? Ti ta gjyri, që me shumë që të tua pak ligjirata seksuale, u knacëm. U knasëm, pjo të regaj për burë, a? Bu! Në shoj, shoj dore se më markut. Më s'falashtë se u bënë më hora, më dhe vesh. Edhe kje shoj që ju ka nevoje për liziratë seksuale. Në shoj, Mena një sheqa në mita, burë. Met një sheqa? Edhe ti ki nevoje pak burin tënë me bëtë ljumë tënë. Më se janë të minë për të modhe se kërë zvaltar, ka qenë me kërëcije. Po, kam qenë pak. Mi më pësën ka pak. Pse s'pash ka me nejnë njërë me burë, rakë në që shatë? Se, a unë e bodyguard, po doka me shku me nejtë aty? A një mësërre më rena për reparatire, ku di njerëse me thonë kushtrimi t'i prejtë. A, okej, a një nejtë. Përse më lutë, sa? Okej, që e mishti marrë dë para. Okej, e vazhdojnë apra seancën, prap ju të regoj e para, e dyta, e para. Më se janë zini për të modhe se kjo ka qëtë me boha i gare. A u mërzitët? Po, bëllë. U mërzitëm, mëma. Bëllë ke që ka koni lasit. Shkaja e gru e re, ja ka lanë fëminë. Edhe u konë shumë e zuja, i bëj kjo shemja loj këtesha. Fëmija pëmdime. Sa e të në Gjermania atje është letë, atje e ka ligjin atje. Kër i desë nona fëmijut, fëmiju shkët e baba. Kër i desë baba, shkën të nona. Kër i desë baba e nona, i me shtetë, se këtën. Atë sa në të regullu me diqesh me lesë, po valoj. Gjermani, a për kuptani? E qështë, a i një përkaj kope? Po, e kishëm pi. E këm lidë kope turke, e? E si kope, atje është e litë që si pe pishin, se... Era e pivi kemi, edhe plus pilgjoni po këtë i kemi në shtu. Tjo, qësë ka një të mesme? Të mesme. Pak shëse? Pak. Pak ma shëmë shëse? Jo. Pak, mesme. Në herë, mësë mësë. Se e bukur, bashkë për më imërsh. Edhe për t'ka dhej drejtë që se ke bazat burë hishtraqo. Si idiot nga i kene bërë me masfeno e tjera, e livrit ki bishtim, për tregaj drejtë. Vësë këm basë mundësi me tregu, te bajnë një foto për kujtim Ljoshka. Se e bukur. Që e t'i bëho fyllë? Pa është të fshi pak u njeri. Po qëfar të fshimi, po fotografu është me njeri dekta? Ma e thasht të bëj për kujtim? Po fshinje mërë qëfar kujtimi, fshinje së ta fshiva kërujt për i poqës dhe u të fshinje. Së të bëj një selfie? Fshinje po të thëmë! Okej, okej, që e ka dalë më suqartë. Që e ta për të të shire. Shë, dhe marë mërë ku do mu bëj njeri. Që e delete. Që delete, pa jako, a dhe që ka dhe këtu. E të dilim që tu. Vingjini, a që durën zemër. U mjështë e Ata vinë, urdhënoni e po mund janë të vetë që na u mërzituj, po, mërzimës, po që me qashtu. Veç pa, ka dale, se është i farjani, ki pilu të dresi, që shpojnë në bërë pa vetë, a me aftesën mas pari, ku i kine të rjeftimin. Po s'falë po, me mësë më bërë... Hajde burra, mirë se ju ka provizuati, mirë se, urdhënoni.
se ka qef hajgore ka pak me bokë. Kë një ja. Loshka, se s'lojnë më knasha, se pas një selfie. Thanks, hajdi, nice. A gja i laz, e rip. A? Më se mërzit. Ja, hajdi, një kajtë se me kërziti, po hajdi të brada. Qe, me njerë, hajdi mësus. Tuk! Lik, o lik. Fajl, a po një mjën e ti? Faj me të një, me shtesëm këtë pokër. A bo, ka më si të lutë edhe një herëzoni me bo? A... oh my god, të ta se vdije? Bash, që jo. Yes. Më fajl, a ti ha këmy të grunë a gjithë i laza? A je bërë normal? Po për të një kush, që e të vojtë kësha? A më ka dalë që se kush gja nuk ta që në njerë, i dash njerë shtinë që shka me bo, kësë ti nuk i ke bo me qërim. Shumë i mas një kush. Ai gore po bëj. Ai gore po bëj. Edhe ti ku ke shumë nice, eh? Faleminderit, lik. Edhe ti ku ke djalë azgan. Kjo më diskon bëhet po. A ne a ke gjetë nai në musa ju. Musa? Po. Po kesh sot në pazar, po me thon drejt spacen. Kthyra, çai të fol bosh familjen, se keni bënë këtë vardashnie. Sikur me blje speca në bazar. Jo, bre, lek, po ko ke rrit, ko ke boj madha, i ke boj dhe vjetë, do të me gjithë një nëmë se djolle. Qfar tripa, ku menu që jem akull? Valove mire, ki i denke s'me djolle, më së gëtë. Po, unë gëm. Qëja i lozit se ishë bo kërone, djolle, ma. Kush më në bo kërone? I lozit, hajt, djolle, ma. Pa i kish rezerva për dy vjetë? Jo, bre, jo, se djolle, hajt, djolle. Pishti qëtu, a bën? Haj, qaf. Lek, edhe që ta qaj, e rifoti ja kishu i lozit. Haj, tje, pjeti, olje. Nga, sincerisht, pa thëm, kësha pa që me t'pa dhe na i dit, hajde mërë për një me qëtu, kom qef me t'pa më t'njoftu, sincerisht, pa thëm. Ani, kur t'i ka dhe, haj, gjithem, haj, gjithesh, ka më kënash për këzimin. Po, zuti, mo, mo, si gjurë lëdi, bot. Mo, t'i dhe. Haj, gari, për e po bëj. Po, qaf, ja, ja. Hajde se për një me e vishë bura, nice, ne, e mirë, cigare, shumë, shumë nice, përshkanë, si gjerë është për në knaqëm. Jo, mërë, jo, hajde të mirë. Vdekja është plage pashërushme, sidomos kur ndodhë të tafërmit, po fuqia e njerëzit tregohet në të momentet të vështira, kur tregohet i fort dhe i qëndrushëm. Allah, e mësus. Ko që më njëre ka afru, bëllë njëre ka. Vetë, me siguri, është edhe ma e ronë kër e hunë partnerin e të diska e të mershme se shemo e hunë për ton jetën zhdukje totale. U më në do të përma, e njëzëve hile, u më në vetëja pëti i murrit. Te, zhdukje totale e të mershme. I las, nuk e ko mirë, jo vëlloj, jo i las. Jelë, bire, jo. Se nda shkoj, nuk e ko mirë, i las. Nda shkoj, nda shtrana ua, më në qënë. Njësë, njësë. E, po s'mun është prajë, ty kajtëve që s'mun vetën i tranën thmita, tu e ki jetë në përpara, tu është më munu me më majtë, e me që në ruë, që ashtu edhe rahmetlikën, që ashtu e rrutullën e përvarë. Po jo pasha i lozin, se jetë o gatë, edhe në kërej dekë që në i lasë, se tonë kina me linë dhe e kim me dekë. Po njëse e njëto i lasë, jetë që ajo dashnia që e ki posë për to, kujtimi mirë për to, që ato duhet me kujtu e jo, që o, pije bre vejlas do kofe se vëllohi koje ku kratë badiova. Po të është mu pajtu në vëjlas. Ja, po, po, që do më bire gji, që do më të kanë zemë. Ja, po, bire gji, bire gji, që do më të kanë zemë, bire gji. Hello. Hajde një bërë. Hajde do kofe. Hajde një. Tung njerë dhe një mirë? Bura, apo më shdit një kapak? A një mirë, najs? Mësus? Tuk! A gjajlar, të përpara të përmas? Nik. Një shok joti, ta ka që që qaj ekstra ti me 3-4, e? Edhe ka po të folja dhe kam një... Ujurit njëra për e qëtë zut i dhosht. E kam një surprise që të së gjuk të apetitit special, tha me ta shti në gjep. A dikush? O njëra ju rrit. Te ta se vdije. I la shkone. Jo, teme, apo teme, bje, pa kome. O, bëjna, steme, teme. Po te, o neka, së një ashteshen vrëgjeter së gjukon atë në kuzhin, po në gjep këtu, a? Qa kjo njëri? Nuk më laja gruja jote?
Ti ta gjyllim për jashtëj. Unë i taman si njëri, kesh me ato gratë të bisedu, edhe ty ka du diçka din ligjerata seksuale, edhe ty i thonë asaj gruës tash, a e dini ju burin, njëra më aban të jetë se e kam gjeloz. Tash e gjelozia... Mirë, më bëllë, tash. Po, e pja bëj thash, gjelozia thash buri, a di që e burat me mi shumë. Mirë o pje pa kofi që do, fladetu pak, fladetu. Më gatëm ke thonë dhe bishti tash pje kofi. Që që, asi burra, a u mërzit bra u ladha. A një mërzit? Se dhe erdhë vokët i drekës, i laza jë mëtu o burë. Ha? A jë mëtu e? Jo, beshe, se ti për mëmohë, asë për mëmohë. Jo, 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 nuk bon kështu, nuk bon burra jeni unë, bre. A një unë? Po, një marrë njërë. Kjo, mërë, po. I gjolli me gjollë, ti dekuni me dekuni, do i lasë. Ti gjolle, po, ungere, pa pije. A se ka që i gjylla një pite me peto rekë, se të shkërijet në nguaj pashanit. Ja, ja. Ja, lo e pite kësë ongër, që të pëtë kallëzë. A kësë ongër pite. Ja, pite, po, la kësë ongër pite. Sa ashtë, po. Qo, ashtë me bereshat pite që ka qitë, dhe që njëse dhe i lozi. Që, menjarë. A, të nekë të shpite. Vesh përret, që mëre vetë mëre, unë e më shkepe të marrë pite. Le, që e se shkaj, si shkaj e dojri niki të shkaj e marrë vetë. Jo. Da ka të gjenë edhe së gjukin, edhe seksin, edhe ligjerotin, me më të zëhtet. Bura, a një unë? Qëta është e bjenë pitën, e më knaqë? A e Nik, bëjnë edhe e zënë? Mi e bëjnë, sa gjajla që që shtu herë për para, herë për masin gëmë. A ki po plan njëri mu bartuar e zënë? A ti... Mësuz, a ki qitë nëjë njësha, diska në shkollë? Mi dit tashet? Un krajeniz, o Betibu. Ha? O shes përshkrit e puna se më kanë thirë urgent se u prish një maqin. E qatë maqin di veshën e me regulua, se të shë e di kua problemi. Qëve ti boq, kolomoci, që pëtë thamë, se e di pejsi o dek Nikola Tesla ti e mirë kështu si teknike maqina, inxinjere, rryma. Po për madan. Qa po misila ta qesa, që në ta qesa. Da në qesa të kjerët. Kjerët? Njëjtë e kërë, po, shvejt? Jo është kjerë i punës, ma ka ja puna kjerën, se ta shumë kanë ngrinë të tyrë, si kur inspektor me shkumi kontrolu pika të shitjeve. A pa kupta? Ha? Edhe ngom, atin këto dy grotë. Ja, kumë qitë ka i hapë, i kumë qitë për flejtë. Edhe kur të krejna këto qurën për i gjumit, e kumë lorë një pite, thuj mësusit, mja është qitë një kost bilmetet, botë shumë e mirë, nuk bënona kërëna, vite? E gada, gada, gada. Që ju ke qi pirove? Ka jap gjumit, o mirë po që shpo plajnë. Nuk qëm pi gjumit, nëse kiti mu lo pa problem, he lojo, del, se ato nuk ju del gjumit, anite. Oj, nona dreqit, hopa gjumit ju ke qi të grove, ha? Po, të se s'kish kupte milion vetë në më shkum pun, po më s'kish... E kish kupte me i mytë që aty milion... O jo, a e të janë qëtësus për më plajnë, se dhe ti ta ku më jam njëherë, po të këtë duhet kërje kondër e bazë. Edhe mund ke qitë në jarë hap gjumit, ha? Po. E ti ta ne? Unë i këmë këshu lojmet. A ti ke këshu lojmet? Pa. Që që po të thëmë ty, ojnon e dreqit. Pasha shpirtin aso ojnon e vecat këthejer, se kom ju safer edhe gjenë në shpi. Që aty kimi apo fotografin vetit ti. O krije se i këmë harru dritat e kjerët dhejës. Anite, kom e të mytë bere, kom e të barruës për zgjolli. O kriminele! Që në mërë vëdollën? O të kishë me thuj qofën, mës mu këthy. O zët, o pa gjume. Si pas ka po grot. Ve morinona dreshe to ishvi. O, kriminele. E mërë zëtë falet e në mojështë se unë i kom qutë urt për jasoj, jasoj. Soj pisoje. Qa talë gëru. Ku apitja dhe. Ha, ma shta ki Nikol, krejt. Eho, halal je ku.
Sardi! Sardi! Oj, Gjil! Oh, përhaj, përhaj, qatë pas ka hi e kjerri? Nuk është i jemi, po është i punës. I punës, po t'ja po përna me furt bukes? Jem fabrikit bukes në përnaj. Po më kanë ngritë në detyrë. Më kanë po përgjese për kontrolimin e pikave të shitjes. Hajde përhajre në bukes. A për këpëta? Ju. Qere, i bjen unë e shkoj i kontroli pikat të shitjes. I mrena edhe i shopun të rëthëm. Pa një pëse janë këto bukë këto, pëse nuk janë të vendosëra në vendin e duhon? A jo kënë jemi mishterive kupojnë i fiskal? A pa këpëta? O, pa mi, pe a përshin. Jëmë ja te e gjithë. Edhe një ditë që kemë fshisa. Pa? Mu ka prish, e në ato bane isha beke shi me dure. Fshisha gjomë, pa të fazutin. E gjomë ja. A pa vje me mu? Ku? Hajte shkujna të rinë fabrik, e sheku punë e jone, e masalina shkujna në përdo pika, i kontrolojnë a punëtur që shpo punojnë, kënoz që mi rrugës ma ave. Sha orë, bre gjithë, po këqërëm që shemë se më dri, Për t'ja, dhe që fanë bukurë dhe shije. Për t'ja, thove zemën i lozit. A dhe, e kërë! A i dresh, a i dresh! E kërë! Më mundë! O dhe që të? O dhe? A për këtë që më jashtë lajvit? O, më që të se më rëzume ka! O, që të? A, që të? O, dhe lëzë! A dhe lëzë! Ti të paske dojtë dashurinje! Mësus, ti paske me shku në hanë! O, ku më të zetë më shkërëva shkërëva shkërëva! O, moj me... O, hajde, shes, hajde! O, në më të me ullë, hajde ullë, jemi! Hajde, hajde, shes! O, hajde, shes, e rambo! A po që është e përushli, bërë një të rrisë oltan një sumë e rejkos, një mjetë. E më të kumë në zhjetë. Ku baron kë ke konë në mësus? Po që është e një kasë për mjetë i më zara. Në të rrisët, po pasha zhjetë në shqeqë. Që të një pekive shaj se të basë në kaboqe, kënosh më abet në kaboqe! Ua shuqër zotë bre, shuqër mirë bolë, e shaj në kalzaj asë, e thaë... Ua që s'ka kalzu për të kalzaj që të qesh që të për të kalzaj? Qa s'ka thonë? I të isha unë e agjite, merëm në përdeka, edhe unë e për i me moj nejnë, ati në regji, e që apo bindës... Gja lo, e pa dojë, të për të kalzaj dojë, e me mgu mu shes, e merë pak sa dojën e për ka pak se vetë njekës bëllë, po për të knasë ka shirë, po të qërë njeske. Duar, qëfar duoni o ila? Po e kërë një kacak për të Shqipnisë, po ishtë pas me konë i Hercegovinës. E shi mirë, po të kajtë komë së këllë njeshë. Qysh? Po për e shë dha ty për një mbeqë u vlohë, me atë mi ka zhitëm, dhe me mdojnë kusha virani të i për ti që së njënë. Shpar që gojnë? Bura, po ikë june. Ja, re. Po ikë të. Kam një termin? Një termin që kash? Qigore, a kaqak? Po kaqak, oj, kaqak Shqipnis, oj, shes, a për njën! Kaqak Shqipnis në ka dhonë, esh pas me koni e cekovinës, a shes, në kash në dhëna. Pa, po edhe këva këtë kënohet. Aloj! Nis një bukës në është ajura hatëm, po, po, që da... Dalën e me këtë njipin të em qatë termin të kërë. Ani, ani, hajt, hajt! E kemi termin e kemi. Që, minjerë bura, e zvënona. Zes, më zvënona! O type nuk njën, aske pasi jasë që ke një për vend nuk ka një, aske rrë si, sohet shkojt e këtë mytë të të mërti. Kube me nesha që ke varë u të me amodhe përvesh, për jendu më mështu e. Thank you.
mas mirë te. Me mbo zotit dëru. Po ty ben, po t'i shkyshme me fol me ty edhe me atë gërgjull këm plak me atë sy shkymen. Se me që po t'bojmë? Shkyshme me miq, po ajo ju jep hapa atje grave i kish pas bo dëru. Ti këta i kishe pas bo fylla, laluka i kishe pas bo t'ju qitë. Tu li fardoni, pediu ne tu ç fardoni. Ana po bisa. Sernoi para teje, po çish brez vjen morre, veç më ju ju te hoxha, atë prifte, atë psikiatri, aku më ju ju. A më ju vëro juve a veten, a me upa, çka më bo? Më në njerë, vishpak se ke shkuptu ti. Ti mas pari du të më ka një lumë tërë, qëfarë bisede kreative për ta bëj në odat, jo, këna që mburat. Edhe plus e dyta, ti ama mirë me kajta me qesh njeri. Po ti asë më ishe me bojnë, me kesh ata me nëjë muabet, po me asë i duhonit gjelë për ta. Oho, që, ke shkuptu e më shmë në njeri? Qëfarë ku e ke marë? Edhe pse s'm kallzu që zoti lum me kësi farzane. Mas pari, kur nenë fundi po tregoj drejt në Prishtinë, një DJ jemi, një shok jemi pi Holandës ka ardh, edhe ai njeri për respekt më ka shtin xhep. Edhe unë kur erdha këtu se kom po hiç, thashë ti apo ai, a din sikur ai njeri ka drisë njeri shefçetit, unë ty çit cigari i ra, edhe ata e kapën vet u kënaqën. A sa të respekt me çdo zën kia te koka bosh, ashtu më bën respekt njerëzve. Pa i vet më ka shtin xhep. Çfarë çapo thonë? Me mnej qito si njeri, se pasha shpirë të nasoj në unë një besë tash për të jepi. Kjërëm sy, pis! Kjërëm sy për të thamë. Une me ty këmë ndru mua betet për shodi. Qitu me nej, ta njite! Knoqa i gjithë. Që në mërë një muzikë knoqë mi kretë, oj sërdi. Prit, MC Sevda, DJ Gjylla. Nalma Gjyll, nalma se mbretëm, nalma Gjyll. Shuj. Dhe Gjyll. Se vije. Qka Gjyll? A pini? Qka? Ngo me ngo. O që am pas ka mor mali. Na shë, kosh më i dresh. Ojgj, më falj. Doshta me t'pyt, Shqeq Baruti, a din ku e ka shpin? Ojgja e mirë? Shqeqa, Shqeq Baruti, a din ku e ka shpin? Shqekjanin. A shumë e rëndësia. Lindita, ate? Unë jam mësusi afrimi i katunit. Po kesh të shku me blit dhe kës bilmetit të uzatita qitë banderas për shkajet. Urna? Të sheqa i të shkua? Po, të sheqa për shkaj. Po, unë të sheqa kesh të shku. A mos e të shku në të pame? Po, edhe tja. Po, edhe unë jam qika motrës i lazit.
Sa mirë. Hajde, hajde të qojmë. Faleminderit shumë. E ti je mësusi vetëm i katunit, a ka edhe mësus tjerë? Valla, për momentin vetë jam, po pritet mazi over 2 ore dhe 2-3. O, e sa nxonë sa i ki? 36 i kom posë, 7 kanë shku për përëndim, një metë stash me 29. Po, urnoni. Falë, ti ke uta. Priti që atjen që tash ka me t'athi Danilas. Falem dire, që t'ja? Po, që atje. Mirdita. Mirdita. A je tani e në Kroaci? Urna? A je e Kroacis? Jo, Kosovës jam. A je kone e në Kroaci? Jo, kor. Kor më s'ka. Ani. E, kushin jo? A, unë jom Lindita. Që ka motrës Ilazit. O, po mirë, mirë. Qaj ka kone ka që Ilazit, do ka dhe që. O, shlima dhe i. Oh my god, Lea, o ta o zemën e këmë di që ki më këthuj, yes! A ti në ma qëllë që që më besëm kam i një telefon që të gjithë mërë, a po më kësë sensë për nëmërës. Që vi që të e kopë, Stena? Po, ka qëllë të kjo? Më vlëhudi kërë. Lea! Mësus, he? A ma kem pëllë nësë? Hrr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 r